Ministër, më bëri përshtypje që në përgjigjen tuaj prej kaq minutash, 3/4 tatja kushtuat se çfarë keni bërë me Covidin dhe se si e keni kursyer popullin shqiptar nga rritja e çmimit të energjisë. Në fakt më lejoni t'ju kujtoj që në ka një vend që meriton të ulet energjia përsëri, është pikërisht Shqipëria, sepse e prodhoni pothuajse falas, por ja shtoni kostot e administratës të fryrë 2 herë në krahasim me vitin 2013, i shtoni kostot e korrupsionit, i shtoni tenderat dhe gjithçka tjetër dhe sigurisht që çmimi këtu, kur vjen tek ne, vjen me atë nivel që thatë ju 8.5. Sa për transparencë, ju them një statistikë. Në çmimin që paguajmë çdo konsumator, familjar, unë, ju, të gjithë që janë këtë sallë, 50% e çmimit shkon për të mbuluar shpenzimet e OSHE-s. 50% tjetër janë kostot e prodhimit dhe transmetimit. Pra nga 8.5 lek që paguan sot konsumatori shqiptar, 4.25 lek i shkojnë OSHE-s, e cila është dyfishuar në numër, që nga 2013 më shumë se dyfishuar, ka humbur gjithë palcën teknike, është mbushur me patronazhist dhe është një ndër ndërmarrjet publike, jo vetëm më të keq administruara, po që përdoret si kamikaz në çdo zgjedhje. Patronazhistët janë mbushur atje. Po kjo është tjetër histori, se do bëjmë debat edhe. Le t'i kthehemi tani çështjes. Zoti ministër, nuk u përgjigjet pse nuk kemi rezervë sigurie. Thatë që kemi 90 ditë, po në fakt nuk i keni 90 ditë, keni 90 ditë porosi për konsum. Çështja është a kemi apo jo rezervë sigurie. Tani, ju them edhe diçka tjetër. Kur plasi kjo historia e mungesës së rezervës sigurisë, keni çuar inspektoriatin tuaj të gjithë ata që mbajnë depozitat e naftës, gjitha kompanive, dhe i keni dhënë me inspektorëve, i keni dhënë letrat dhe i keni thënë atyre firmosni që keni kaq dhe mbyllet kjo histori këtu. Kaq. Dhe pastaj ka dhe debat tjetër, duhet thënë dhe kjo, tani që u hodh çështja që na duhet një rezervë sigurie dhe që u kuptua që janë lek që menaxhohen, dhe jo vetëm lek dhe interesa, e di ç'keni bërë. Keni kontaktuar gjithë grosistët e naftës dhe keni thënë që flisni me Ron Jafet. Ai do jetë personi që do mbaj rezervën e sigurisë në Shqipëri. 300 milion euro do t'i mbaj Ron Jafet, që nuk i mjafton kajo, por tani do që të menaxhojë edhe rezervën e sigurisë. Pra, kemi krizë, po se çan njëri kokën për krizën. Nga kriza ne do fitojmë, po kush fiton? Fitojnë miqtë e kryeministrit. Ron Jafet është personi që është indikuar për të vajtur dhe për të diskutuar këta, sektori privat gjithë, diskutojnë me Ronin, shkojnë te Roni, që të zgjidhin çështjen e rezervës sigurisë munguar të vendit. Ne jemi Barsalet, nuk jemi vend serioz. Një vend që mund të përfshihet në konflikt, se mund të përfshihet NATO në konflikt. Dhe ju thoni që s'kemi pasur ne probleme me furnizimin, po si e thoni ju këtë gjë? Si mund ta thoni këtë gjë? E dini që komisioneri për energjinë ka më shumë se 30 ditë që ka lajmëruar gjithë vendet anëtare që mund të shkojnë të përgatisin planet e emergjencës për të reduktuar furnizimin me karburante në disa sektorë dhe për t'i dhënë prioritet sektorëve tjerë? A e dini që thotë Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë, që dhe sikur konflikti të mbarojë nesër, konfliktit mbarojë nesër, do duhen minimalisht 4 deri në 6 muaj për të vënë punë gjithë logjistikën e dëmtuar nga lufta, depozitat dhe të hapur rrugët detare. Dhe ne jemi përsëri në nivelin me duart lartë. Ju më thatë mua që keni verifikuar që ka rezervë sigurie. Zoti ministër, jeni i rinë detyrë, nuk e kam me ju këtë gjë. Ju them edhe me dashamirësi, verifikojeni edhe një herë këto të dhëna, sepse nuk kemi rezervë sigurie. Dhe që t'i dilni ballë lartë kësaj situate, duhet që ata që ju kanë gënjur të përballen me ligjin dhe ata që nuk janë bindur ligjit për mbajtjen e 90 ditëve të rezervës sigurisë, të përgjigjen përballë ligjit. Edhe në mënyrë administrative, edhe për shpërdorim detyre.
sepse kemi të bëjmë me një çështje që prek sigurinë tonë kombëtare, për të mos thënë pastaj që prek dhe seriozitetin e Shqipërisë ndaj Bashkimit Evropian, por edhe ndaj Agjencisë Ndërkombëtare të Energjisë, e cila është rakorduese e lirimit të rezervave në krizë. Tani t'i kthehemi pak projekt ligjit që sapo përmendët. Keni 6 vjet që e mbani në sirtar. E keni hedhur për konsultim publik në 2020. Kur pat reagimin e opozitës dhe të opinionit publik, sepse çmimin e naftës donit të arrisnit përsëri, që të kuptohemi, do ndërtohet një autoritet i rezervës sigurisë, i cili do financohet nga taksa paguesët. Taksa paguesët janë dhe grosistët, jemi dhe ne. E grosistët kuptohet që do ta hedhin te çmimi i naftës. Dhe nuk mjafton që e kemi çmimin e naftës kacafiu sa e kemi, 30-40% më të shtrenjtë se vendet ngjitur të rajonit, por sigurisht që ky çmim nafte do rritet në tutje. Por nuk mbaron me kaq. Kemi iniciativë tjetër në. Iniciativa, keni dëgjuar atë iniciativën për gjurmimin e karburantit? Alp 3 s'ko? Dë gjurmohet karburanti. Kësaj radhe me lëndë pa dukshme, tha kryeministri. Sa ty është problemi, me çfarë lëndë të dukshme të pa dukshme. Po bashkë me këtë lajm të mirë, kryeministri nuk i thot shqiptarëve që bashkë me gjurmimin, që çojmë se kush do ta marri, se ka është gjithmonë dikush mbrapa propozitive të tilla, ka dhe i taks tjetër shtesë. Me çfarë lekësh do dalë? Pra ja u bën 2 taksa tjera shtesë që do rëndojnë sapo të mbarojë kriza direkt në xhepat tona. Dhe nuk do jemi vendi i 5 në botë apo i 6 në botë për shtrejntimin e karburantit, jo duke përllogaritur me fuqi mbledhëse, se aty jemi në rekord, sa merr njëri. Po do jemi ndoshta vendi i 2 për shtrejtimin e karburantit. 7.2% rëndon në xhepin e shqiptarëve karburanti, atyre që e përdorin, sigurisht, si shpenzim ditor, po doni merrni statistikë mujore ose vjeçare. Gjysma është tek rajoni, diku te 3.4, 3.5%. 1.2% në vendet e Bashkimit Evropian. Dhe përsëri e kemi çmimin më të lartë. Nuk jeni ju përgjegjës për strukturën e taksave. Unë e kuptoj. Është përgjegjës qeveria, Ministri i Financave, s'keni ju lidhje me këtë gjë. Por, me atë që keni lidhje, duhet ta ushtroni, besoj autoritetin tuaj deri në fund. Zbuloni ku është rezerva sigurisë. A bini ju dakord, zoti ministër, sigur të udhëzojmë KLSH-n që të bëjë një auditim të pavarur, ja ku jemi. Marrim një vendim, t'i kërkojmë kontrollit lartë shtetit të bëjë një auditim të pavarur për rezervën e sigurisë. Nuk ka gjë më të rëndësishme se kjo apo jo. Dhe pastaj nëse rezulton që kemi 1 gram, unë do dal këtu të kërkoj falje. A mund të autorizojmë në KLSH-n për ta bërë një gjë të tillë, për të parë ku jemi? A mund të autorizojmë KLSH-n të bëjë dhe auditimin ligjor të ministrisë, të inspektoriateve, edhe të sektorit që ka pasur detyrimin për ta mbajtur, për të kuptuar pse nuk e ka mbajtur? Sepse është shumë e qartë, është mungesa e ushtrimit të autoritetit, mungesa e ushtrimit të kontrolleve dhe shkelja e syve nga administrata dhe normale është. Asnjë privat nuk do të mbajë një rezervë e cila në fund ditës është kosto për bilancin e tij. Edhe diçka tjetër të fundit dhe do e mbyll, ka shumë modele për të mbajtur rezervën e sigurisë. Mos hajdeni këtu me modelin që rëndon 100% në xhepat e shqiptarëve. Sepse ju them që vende shumë të pasura se ne, po marr rastin e Italisë, po marr rastin e Francës, rastin e Gjermanisë, i mbajnë ato në mënyra të ndryshme. I mbajnë në modele të ndryshme. Madje më e mira është një kombinim i modeleve në mënyrë që shqiptarët mos paguajnë më për një çmim nafte i cili është tashmë në nivele stratosferike. Faleminderit. Zoti Karakaçi, nëse kërkoni të shpreheni përsëri, 3 minuta. Zoti Bozo, faleminderit. Tani të bëjmë pak diskutimin që është rezerva sigurisë një herë, se ndoshta kam përshtypjen ka nevojë të sqarohet, pasi këtu u konfundua pak. Rezerva sigurisë është një sasi rezerve hidrokarbure kur ka mungesë produkti në treg. Që sot në Shqipëri dhe nga gjitha informacionet, vlerësimet e qeverisë shqiptare nuk ka mungesë produkti në treg.